Si të quajnë? Pasllim Mema. Këtu banoni në këtë lagje? Këtu. Si ju kanë lënë pa rrugë? Kush vë dorë në rrugë? Po të ngresh kom të shohsh prej ku dam me gosën e deri në urë Drazhit, janë fushat gjithë pa miell, se nuk ka rrugë mbi kalim. E ku të shkojmë? Mytem. Ne ne që kemi me të mosha tretë, s'ka për një asi gjo mo. Çdo gjo ka maru. Pse kanë ikë të rinjtë, ë? Po të rinjtë kanë ikë. Tek tuk që të bëjnë të rinjtë tu? Unë që më shef këtu kam pas tri krehë lopë, edhe 20 dele. Ku ka të mbledh fshatin, ku do kom është, nuk ka 20 dele, s'ka i dele, nuk ka i lopë. Vujmë për çdo gjo. Para ne që ku të shkojmë, ku të mytem? Ata vinë e bëjnë punë e vetë e çajnë e ikin. Çdo njeri që vjen komune, shikon tarafin e vet, rregullon tarafin e vet, për veten e vet, e në çajnë e ikin. Tani vetëm problemi i rrugës është tu? Cili çfarë problemi keni? Problemi i rrugës e fusha është gjithë pa miell. Gjo s'kimi, ku të shkojmë, ku të punojmë?